në mbledhjen e sotme të qeverisë është miratuar harta e re gjyqësore. Shqipëria me hyrën fuqit kësaj harte do të ketë 13 gjykata të shkallës parë të juridiksionit të përgjithshëm, një gjykata apeli me juridiksion të përgjithshëm dhe dy gjykata administrative të shkallës parë. Miratimi i hartës re gjyqësore është një hap i rëndësishëm në zbatimin e reformës në drejtësi. Harta e re gjyqësore është bashkëpropozim i Këshillit Lartë Gjyqësor dhe i Ministrisë Drejtësisë. Është produkti një grupi ekspertësh të Këshillit Lartë Gjyqësor, asistuar dhe nga ekspertë të Këshillit të Evropës, por dhe nga ekspertë të tjerë ndërkombëtar. Është një punë e shkëlqyer 3 vjeçare e Këshillit Lartë Gjyqësor, e cila u finalizua sot me miratimin e hartës gjyqësore në qeveri. Dua të bëj me dije për opinionin publik, siç e kam deklaruar dhe më parë, që në gjykatat që do të mbyllen nuk do të cënohet asnjë shërbim gjyqësor, qytetarët do të marrin të gjitha shërbimet gjyqësore në strukturat ekzistuese të gjykatave, po ashtu implementimi i hartës do të bëhet me faza. Në një shkurt do të kemi përqendrimin e gjykatës apelit në Tiranë, në 1 maj do të jenë gjykatat e shkallës parë të juridiksionit të përgjithshëm dhe në një korrik do të jenë gjykatat administrative të shkallës parë. Harta e re gjyqësore sigurisht ka disa risi, do të standardizoj kohën mesatare të dhënjes së vendimit, do të bëj një shpërndarje të drejtë të çështjeve në tek gjyqtarët, do të ul kostot e dhënjes së drejtësisë, natyrisht do të kemi një short real dhe efikas të shpërndarjes së çështjeve tek gjyqtarët. Gjithsesi, ajo që kemi sfidë në implementimin e hartës është që këto fazë tranzitore deri në hyrën në fuqi të hartës së bashku me Këshillin e Lartë Gjyqësor ne do ta shfrytëzojmë si një periudhë të edukimit ligjor të qytetarëve dhe të ambientimit dhe familiarizimit të qytetarëve me gjykatat e reja që krijohen. Po ashtu harta e re gjyqësore lë hapësirë që me rishikimin e numrit të gjyqtarëve nga Këshilli i Lartë Gjyqësor të shihet në të ardhmen edhe mundësia e hapjes së degëve të gjykatave siç e përcakton Ligji 98 i vitit 2016, por kjo është një prerogativ e Këshillit Lartë Gjyqësor që lidhet, dua ta saksoj, lidhet me numrin e gjyqtarëve që do të ketë në të ardhmen Republikën e Shqipërisë.